kërkesat e opozitës çfarë ishin? Reformatimi i Komisionit të Reformës Zgjedhore, bëm propozimet përkatëse, në të drejtën tonë ja paraqitëm Linita Nikollës. Linita Nikolla, me urdhën e Ramës, thotë që jo, unë nuk marr parasysh fare, por do të vazhdoj me atë komision që kanë qenë para dyjet e gjysmës, se kam dy bashkëkryetarë që i ka të vetë tashmë që të dy. Do të merrni pjesë pas kësaj, do të merrni pjesë në komisionin. Ditën e premte është lajmëruar për një komision të mbledhjet komisionit të reformës zgjedhore. Do mfal për komision e reformës zgjedhore, se thash. Ditën e premte është lajmëruar një mbledhje. Madje po të vini re, në media doli që do të ketë mbledhje fizikisht, është bërë njoftimi. Në mënyrë të qëllimt, duke ditur dhe njoftimi që është dhënë, ka dalë për ata deputet që janë pjesë anëtar të komisionit të reformës zgjedhore të dy vjet e gjysmë më parë. Pra nuk njohin propozimet e Partisë Demokratike. Kënë të moment ata vazhdojnë përsëri lojën e tyre të ndyrë dhe të pistë provokative dhe diversive ndaj opozitës. Ju do të veni apo atëre, do të vete deri atje. Absolutisht ne do të vemi që të gjithë atje. Do të vemi që të gjithë atje. Ku? Pavarësisht do të ta bllokuar pra. Mbledhja, jo për ta bllokuar, jo për ta bllokuar. Për të vajtur gjithë deputetët që janë pjesë e Komisionit të Reformës Zgjedhore për të propozuar nga Partia Demokratike. Pavarësisht thirrjes që ka bërë një nga bashkëkryetarët e Ramës, që i bëri thirrje Lindita Nikollës të siguroj të marr masat dhe të siguroj një mbledhje normale të Komisionit të Reformës Zgjedhore, tha një nga bashkëkryetarët e Ramës, me këtë nënkupton thirrje për ndihmë duke sjell gardën dhe policinë për të bërë një mbledhje apo takim të komisionerëve të deputetëve antar Komisionit të Reformës Zgjedhore në mënyrë të njëanshme. Gjë e tillë nuk do ndodhi dhe opozita nuk ka për ta pranuar. Pse janë 50 deputetë të opozitës që janë bashkë grupi parlamentar. Rekomandimet, rezoluta e Parlamentit Evropian e thotë qartë bashkëpunim gjithë përfshirës me pjesën e me ato opozitë që ka komponentët e opozitës. Komponentët e opozitës që kanë peshën kryesore. Duhet keni patjetër bashkëkryetarin. Ideja është që patjetër merrni pjesë sepse keni përfaqësimin tuaj atje. Patjetër atë thot bashkëkryetari është vetua. Jo, përfaqësimi ynë bie poshtë nëse nuk patë një na bashkëkryetar. Nuk mund të dy bashkëkryetar ama dhe ne të kemi vetëm antarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Bashkëkryetari ka drejtën e vetos dhe ai dhe ekuilibrat.